E njohur si një ndër segmentet rrugore më problematike, rruga Ramizë Xhebreja në Vlorë pas më shumë se 2 dekadave ka marrë zgjidhje. Brenda disa ditësh pritet të përfundojë asfaltimi total i këtij segmenti rrugor. Kryetari i Bashkisë së Qytetit Bregdetar Dritan Leli ka inspektuar punimet nga ku është shprehur se pas asfaltimit rruga do të pajisit me të gjithë elementët, ndërsa do të jap zgjidhje përfundimtare shqetësimit të vazhdueshëm të komunitetit të zonës. Sot jemi duke hedhur shtresën e parë të asfaltit, pasi janë realizuar për një kohë rekord punimet inxhinierike të nën rrugës, instalimet elektrike, hidraulike, përmirësimi rrjetit të strukturës nën rrugore, janë përfunduar një pothuajse gjysma e 8000 metra katror asfalt që do ketë në këtë segment rrugor, dhe sot 14000 trotuare më fal, 8000 metra katror dhe 14000 metra katror asfalt në të gjithë këtë segment rrugor që do të lidh pyllin e Sodës me tregun e fruta perime ose tregun e Shumicës. Përfundimi kësaj rruge do të thotë për banorët e Vlorës 0 autobota më përgjatë rrugës transbalkanike. Durimi është ajo që na bën që të jemi pozitiv dhe projektet arrin. Investimi në këtë rrugë konsiderohet një prej veprave infrastrukturore më të nevojshme në qytetin e Vlorës, pasi është një nga nyjet kryesore të unazës së madhe të qytetit.